Zonja dhe zotrin, bashkëdhetar shqiptare në kënd botës, që po na ndjekni përmes ekraneve televizive, mirë se po takohemi bashkë. Për mua është kënaqësi e veçantë që sot në intervistë kam republikanin me prejardhje shqiptare amerikane zotri Marko Kepi, i cili tashmë është futur garës zgjedhore, e cila do të mbahet me 23 qershor këtu në Amerikë. Zotri Kepi është shqiptar amerikan i parë i cili është mandatuar nga republikanët për garën zgjedhore të 23 qershorit dhe i cili garën për ulsen në Asamblenë e New Yorkut. Zotri Kepi, faleminderit që gjatet kohë për intervistën në Valon TV. Faleminderit për vizitën tuaj. Zotri Kepi, jeni ushtarak me profesion. Tashmë ju jeni edhe në një garë politike. Do flasim për garën tuaj politike me vëmë, po do flasim fillimisht për jetën tuaj, për sfidat deri këtu. Po, unë erdha në Amerikë në moshën 10 vjeçare dhe që atëherë na si çdo shqiptar tjetër, u angazhuam pas shkollës dhe vazhdume me eksperiencat tona këtu në Amerikë. Ishte patjetër shumë e vështirë se nuk u dinte gjuha, nuk ishim të ambientuar akoma. Dhe gradualisht ne u bëmë këtu si po thuj se venasit, pra mësume si ashtë jeta amerikane, vazhdume me shkollimin dhe deri kur unë arrita të vazhdoj ushtërinë amerikane. Nga profili ushtarakut në një garë politike, në fakt, pse? Me çfarë qëllimi u futet garës politike? Me qëllim sepse gjatë këtyre viteve që unë jam angazhuar me komunitetin shqiptar, me shoqatën Albanian Roots rrënjë shqiptare, gjithë jemi vullnetar, gjithë punojmë me dëshirë për të ndihmuar komunitetin tonë, dhe tash e shoh që gradualisht u rrit në moshë, nuk e kemi as kohën e duhur që mund t'ja dedikojmë komunitetit tonë, pra se çdo vit bëhet më vështirë sepse fillojnë angazhime të tjera më të rëndësishme në jetën tonë dhe nuk mundesh t'ja nashkalosh gjëra të tjera në jetë tu marrë vetëm me komunitetin shqiptar, pra se gjithë jemi vullnetar. Unë kur punova për senatorin Marty Golden në Brooklyn, e pava si komunitetet tjera nuk ishin gjithë vullnetarë si ishim ne shqiptar, por kishin organizata, shoqata që i mbështeshin nga shteti. Pra merrshin fondë nga shteti, ndihmoshin shoqatat e tyre dhe kishin staf të paguar që punoshin çdo ditë me ndihmu komunitetin e tyre. Pra si shoqata Albanian Roots, rrënjë shqiptare, ne kemi arritur pothuajse maksimumin që ne mund të bëjmë si vullnetar. Dhe unë mendova që të ndjeku hapat e senatorit, se nëse një shqiptar mund të fitojë këtu në politikën amerikane, mund ta ndihmojë komunitetin shqiptar shumë më shumë. Dhe ka punë të përditshme, nuk është thjesht një gjë vullnetarisht, por është një gjë që të paguhesh për shtetit për të shërbyer komunitetit. Si po shkon aktiviteti juaj politik deri më tani? Deri tani aktiviteti jonë po shkon shumë mirë, jam shumë falënderues për komunitetin shqiptar këtu në Staten Island dhe Berridge, kemi regjistruar me mijëra shqiptar, ato që janë dhe nuk janë në zonën tonë ku ne garojmë, sepse arsyeja ishte jo thjesht që të fitoj fushatin, por që ne të regjistrojmë sa më shumë shqiptar amerikan që të votojnë, sepse dhe politika amerikane ta dinë vlerën e komunitetit shqiptar. Pra nëse ne do ishim fokusuar vetëm te gara ime, do kishim fituar vetëm një garë, kurse ne u fokusuam në gjithë komunitetin shqiptar, që të fitojë komuniteti shqiptar në emër, pra mos fitojë një kandidat, por fitojmë ne si komunitet. Pse pikërisht republikan dhe çka përmban projekti juaj? Republikan sepse kjo parti ka ato besime që unë i përkas, pra janë të drejtat e familjes që den shtetin jashtë familjes tane, den sa më shumë liri për individin, ulje taksash, këtu në Staten Island taksat janë shumë të larta dhe republikanë luftojnë për uljen e taksave dhe në besimet e mia kjo është partia që unë i përkas dhe prandaj besoj edhe shumë shqiptarë që kemi nga komunizmi, kemi nga gjitha këto tragjedi që kena pasur në shtetin tonë. Dhe kjo parti lufton kundër socializmit dhe komunizmit. Pra ne kemi lënë Shqipërinë nga socializmi dhe komunizmi, që të vijmë në Amerikë të jetojmë një shtet lirë, një shtet kapitalist, dhe prandaj unë i përkas kësaj partie. Sigurisht se shqiptarët do janë ata që do ju mbështesin, por përveç shqiptarëve, pse komunitetet e tjera duhet ju mbështesin juve pikërisht? Sepse unë jam kandidati më i mirë në këtë garë, kundërshtari im nuk ka një eksperiencë që ka punu për komunitetin amerikan. Unë kam punu 5 vite për senatorin Marty Golden, gjithashtu kam punu dhe për kongresmenin Michael Grimm. Pra unë kam eksperiencën se si mund të shërbesh një komunitet, ndërsa ai ka thjesht një avokat dhe në Albany atje në parlamentin e New Yorkut. Shumica xhanave ku shkojnë gabimisht që shkojnë keq, janë sepse ka shumë avokatë, pra ka shumë ideja xhana, por nuk e dinë se si të manevrojnë në komunitetet e tyre. Që të informojmë shikuesit në tërësi, për gjithë ata që kanë bërë kërkesë janë deklaruar si republikanë dhe kanë bërë kërkesë për të votuar. Si mund të arrijnë deri te vota, cila është procesi, duhet të aplikojnë për një zarf të veçantë apo si mund të marrin flet votimin e tyre? Tash në raport ne falenderoj komunitetin shqiptar, gjithë ato individa që janë regjistruar republikan
dhe I falenderoj ato për këtë sakrificë që kanë bërë për me mbështetë fushatin tonë. Dhe ato me fletë votimin që kanë marrë të shtëpia tyre, mund ta bëjnë këtu te zyra fushatës tonë, ku ne mund t'i ndihmojmë ato si të plotësojnë formularin dhe nëse ata nuk janë të gatshëm atë ditë të shkojnë të votojnë, ne mund t'ia çojmë votën aty te shtëpia, që votojnë nga shtëpia e tyre. Zotri Kepi, ju e përmendet se jeni aktivistë në Albanian Route dhe në njëjtën kohë nga ajo që kemi parë juve jeni edhe humanist dhe keni kontribuar shumë edhe në projekte të ndryshme humanitare për Shqipërinë dhe Kosovën dhe gjitha trevat shqiptare. Të flasim pak edhe për këtë pikë. Po atjetër, unë me organizatën rënjë shqiptare është pothuajse aktiviteti më I favorshëm I imi, nëse unë mu isha do të kisha bërë për ta një ditë me këtë shërbim që I bëjmë me komunitetit shqiptar me organizatën rënjë shqiptare dhe ku ndodhi tërmeti në Shqipëri, fatkeqësisht ishte një tragjedi shumë e madhe. Ne si organizatë grumbulluam brenda 24 orëve $1 milion dhe për 3 ditë kemi grumbulluar $1.6 milion dhe jemi të parët edhe para shtetit edhe para organizatave tjera që kemi filluar punimet të rindërtu shtëpitë e prekur nga tërmeti, kemi kryer 4 shtëpi deri më sot. Dhe shpresojmë që ka fundi këtij muaji të fillojmë projektin madhështor që do ndërtojmë një pothuajse një katund aty në zonën e Ishmit, ku është në Durrës, që do jenë më shumë se rreth 50 deri në 55 shtëpia. Pra gjitha shtëpiat do të ndërtojmë një vend që dhe komuniteti shqiptar këtu dhe gjithë diaspora, kur ato duhen të kërkojnë llogari shoqatës tonë Albanian Roots, se ku I gjen fondet që bëjmë me fonde përveç publikimeve dhe dokumentarit që ne po bëjmë gjatë ndërtimeve të shtëpive, do kenë edhe një vend, një lokacion që ata mund të shkojnë dhe ta shikojnë çdo shtëpi, pra çdo dollar që ata kanë investuar në shoqatën rënjë shqiptare, ku është shpenzuar fond. Të flasim pak edhe për rinin shqiptar dhe të rinjët që jetojnë këtu në New York dhe në Staten Island dhe në zona tjera. Ka studentë që studiojnë këtu, si është bashkëpunimi juve me ta dhe si parashikoni ti mbështesni studentët shqiptar që studiojnë këtu? Po atjetër qëllimi I hyrjes time në politikë nuk është që të jemi vetëm shqiptar, por qëllimi është që t'ia bëj sa më të lehtë shqiptarëve tjerë mas me edhe gjatë procesit studim do jem shpresojmë në politikë që të kemi sa më shumë shqiptarë. Për shembull këtu në zonën e Staten Islandin, ne nëse kur ta fitojmë ne këtë garë, brenda 3-4 viteve ne mund të kemi të paktën edhe 2 shqiptarë tjerë që zgjidhen në votime këtu në Staten Island. Dhe rinia shqiptare na kanë ndihmuar shumë, pothuajse gjithë vullnetarët e fushatës tonë janë rini, janë studenta. Dhe ajo është e ardhmja e komunitetit tonë dhe ne fokusohemi tek to sepse ato duhet mësojnë si është politika, si të bëhet fushata, që së shpejti të jenë ato kandidatë si që jemi ne. Zotri Kepi, të flasim pak edhe për politikat në Kosovë. Tashmë atje Kosova ka një qeveri të re. Si komentoni zhvillimet e fundit politike në Kosovë? Në tërësi. Unë si gjithmonë kam thënë që Kosova është shteti I pavarur dhe për Kosovën duhet vendosin ata që jetojnë atje, pra qytetarët, ato që votojnë, ato duhet ta kenë vendimin që ndonë Kosovë. Pra unë besoj që me vot lirë çdo gjë do të bëhet në rregull në Kosovë. A është Kosova dhe gjitha trevat shqiptare në agjendën e republikanëve këtu në Amerikë? Edhe nëse nuk është, ju garantoj që kur të fitojmë ne do ta bëjmë se s'ban në agjendën jo vetëm republikanëve, por të qeverisë amerikane, kushdo që tjetë ajo, veç republikan, po dhe demokrat. Pra qëllimi ne I hyrjes tonë në politikë është që qeveria amerikane pa arsye se është republikan apo demokrat, se çdo 4 vite ndrohen qeveritë, të jetë gjithmonë pro çështje shqiptare. Por kjo është qëllimi, se ne kemi miq dy akrat, jo vetëm republikan, por edhe demokrat, sepse siç kemi parë për pavarësinë e Kosovës, nuk janë kënë vetëm republikanë ose vetëm demokratë që kanë mbështetur pavarësinë e Kosovës, por janë kënë të dyja partitë, nga presidenti Clinton deri te presidenti Bush që shpalli pavarësinë e Kosovës. A mendoni se fati I Kosovës dhe duke përfshirë edhe negociatën mes Kosovës dhe Serbisë do të përmbyllet pikërisht në mandatin e presidentit Trump, pikërisht sa republikanët janë në pushtet tani? Unë mendoj se e ardhmja e Kosovës është bashkimi me Shqipërinë dhe gjithë shqiptarët një këmbë. Zotri Kepi, të kthehemi edhe një herë te karriera juaj ushtarake. Çka do të thotë për ty të jesh një ushtarak në shtetin më të fuqishëm në botë? Unë kam shumë nder dhe jam shumë krenar për këtë titull që kam, sepse ky është një shtet që I ka shërbyer kombit tim, e ka ruajtur pavarësinë e Shqipërisë, ka mbështet pavarësinë e Kosovës dhe do mbështes dhe shpresoj në të ardhmen pavarësinë e shqiptarëve në Çamri dhe të gjitha trojet shqiptare. Me lehtë është angazhimi juaj në karrierën prej ushtarakut apo në politikë? Ushtarakja është shumë më lehtë. Si komunikoni me komunitetin shqiptar dhe me votuesit këtu?
I bëtiri Komunitetit Shqiptar që me datën 23 qershor, këtu në Staten Island dhe Berridge, kemi votimet që ne përgarojmë, dhe i bëtiri që ato të votojnë si komunitet, që dhe komuniteti jonë shqiptar të kenë një përfaqësues të tyre. Për shumë shqiptarë që kanë marrë flet votimin në shtëpitë e tyre, dhe nuk dinë si t'i plotësojnë formularët dhe është hera parë që ato përvotojmë, i bëjmë thirrje të vinë këtu në zyrën e fushatës tonë 1679 Highland Boulevard, pra Highland dhe Cromwell Avenue, dhe ne mund t'i ndihmojmë ato me plotësimin e formularëve, dhe gjithashtu ne mund t'i japim votin atyre në shtëpinë e tyre që nuk kanë nevojë që ditën e votimit me 23 të shkojnë në shkollë ose në një vend ku do të votojnë, pra mund votojnë nga shtëpia e tyre dhe mund votojnë para datës 23, por ta bërë atë duhet të ardhë te zyra e fushatës tonë dhe të plotësosh formularin që ne ta bëjmë votet e shtëpia juaj. Zotëri Marko Kepi, faleminderit që gjatet kohë për intervistën tuaj. Faleminderit juve. Faleminderit televizionit tuaj.